po vjen era deti, qërë qërë. A, pa, po, a? Oh, oh, ju di. E pse ti me pantoll zi që u bo kështu? Mi kanë zhyt ato të bardhë me turte. Aha! Se këshim pri turte te shpia. E? Ju mi te shpia një natë. Jo natë, po ditë ke. Kur hina në shpi tash ti si ka dole. Çka një natë, amo ditën? Po ditën. Ha. E kur e kum ni një farë zoni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. E, në nxirra kuletën, pe këshyri datën nëse kom ditëlindjen. Ha! Jo, Naim. Ha! Tu e shti kuletën, njoni mas derës, unë preki. Tha zotri ka ardh tortja. Ishin mledh në shpi kunata, baldeska, ajo, kjo, baxhenaku hala kom në shpi. Shkrujke në turte, Ha? urime patent shoferi kunata jonë. Oh! Ajo që kish maru tortën, s'kish dit me shkru me shtypit, se ai shtllagi ju ka shkri, e ja kish fut me shkrimit, krejt. Se disha kategoria B, A, C, A, A, Naim. Ha. E ja nesën aty. E kunata jonë e ka morë patent shoferin, kur ja nisi gruja. Ha? Tash kur të shkojna në darsëm, Ha? kur të pishti që pihe shumë, unë e Graje. vëziti. Edhe? Sa është unë pisutit pelu alkoholin. S'pi ma! Te po më vëzit mu natën e ditën. O Naim, Ha. ajo baldes kam gjujke disa më bëjke. Që? Burrit vet, në prezencë tem ja bëjke. Sa më dën ti mu prej njave deri në dhetë. Çka i thaj? Aj trullan. Ha. Bëjke, sa me thonë, sa me thonë. Thash, o, ky për njove deri në dhetë flen, oj bi. Po le të mo gjetë. Naim, u bo gruja nervozshëm. Jo. Tha, unë edhe ti te psikologu me njëherë, se para mësaferve merr ke zemër. Ha. Unë e ti te psikologu. Thash, jo, na kena familja ju nevoj me shku te psikologu, një seancë kolektive për dore, u kapëm te psikologu. Ha. Kur i na him mrena, psikologu i qetë, urdhno zoj. E kum pru burrin zotni, ky ka nevoj për qetësim. Psikologu i meqëm. Ha. I tha ky, pas ka nevoj për qetësim. Pi shkruj do hapa për qetësim. Doktor, qysh m'ja dhon burrit hapat? Jo, sa hapat janë për ty. Se ky ka nevoj për qetësim. O, na i mo, psikolog e di që mirë jam dërë. Ha. Të dalë pi psikologut një plak aty. Thash ai loka u lodhe. Thë ke pse pi fol grus tuj? U. Po e përshëndeta se e vjetër ajo. Dhe edukatë, edukim, Normal. kulturë. Ta kallofiniri. Kallofiniri. Thash ai loka u lodhe. Jo, djali jem, po qysh mos më lodh, tha veç vet ku met. Tha qysh vet, a se ki kërkona, e kam një djalë, po e kum dhonë për adaptim. Për adaptim? Qysh be thash e ke adaptu? Me E adaptu kum në i rrit- sena çka? Jo e kum rrita me dur të mija, e kum bo 30 vjet, e kum adaptu. Qysh? E kish martu djalin. Ah! Dhe kupton ai djalin e ka rrit, ta definicioni martesës, e rrit nona, jep gji, edhe në qatë moment e jep në adaptim, ai nuk e pin ma gjinin e nonës, po E pin një tjetër. Jo, me Vetë më fole në fillim oj Pas ke qënë me shok të ngush Kur ti pash dy si të zimoj Atë nishan që më ke në gush Vetë më fole në fillim oj Pas ke qënë me shok të ngush Kur ti pash dy si të zimoj Atë nishan që më ke në gush Sej! Atë nishan që më ke në gush Dhe pa put edhe një Atë nishan që më ke në gush O, le pa put edhe një Thank you. puthe dhe një herë Atë nishan që më ke në gush O, le ta puthe dhe një herë Atë nishan që më ke në gush Le ta puthe dhe një herë Atë nishan që më ke në gush O, le ta puthe dhe një herë O, po vjen era deti, qërë qërë. A, a, po, a, Oh, oh, ju di. E pse ti me pantoll zi që u bo kështu? Mi kanë zhyt ato të bort me turte. Aha! Se këshin prit turte të shpia. E, Ju mi të shpia një natë. Jo natë, po ditke. Kur hina në shpi tash ti si ka dole, Qa një natë amo ditën? po ditën. Ha. E kur e kum ni një farzoni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. E, në unë nxirra kuletën, pe këshyri datën me se kom ditë lindjen. Ha, Jo, Naim. ha. Tu e shti kuletën, njoni mas derës, unë preki. Tha zotri ka ardh tortja. Ishin mledh në shpi kunata, baldeska, ajo, kjo, bëgjenaku hallako në shpi. Shkrujke në turte, Ha? urime patent shoferi kunata jonë. Oh! Ajo që kish maru turtën, s'kish dit me shkru me të shtypit, se ai shlagi ju ka shkri, e ja kish fut me të shkrimit, krejt. Se disha kategoria B, A, C, A, A, Naim. E ja nesën aty. E kunata jonë e ka morë patent shoferin, kur ja nisi gruja. Ha? Tash kur të shkojna në darsëm, Ha? kur të pishti që pihe shumë, unë e Graje. vëziti. Edhe? Sa është unë pisutit pelu alkoholin. S'pi ma! Te po më vëzit mu natën e ditën. O, Naim, Ha. ajo baldes kam gjujke disa më bëjke. Që? Burrit vet, në prezencë tem ja bëjke. Sa më dën ti mu prej njave deri në dhetë. Çka i thaj? Aj trullan. Ha. Bëjke, sa me thonë, sa me thonë. Thash, o, ky për njove deri në dhetë flen, oj bi. Po lete, o gjetë. Naim, u bo gruja nervoz shumë. Jo. Tha, unë edhe ti te psikologu me njëherë, se para musafirve merr ke zemër. Ha. Unë e ti te psikologu. Thash, jo, na kena familja ju nevoj me shku te psikologu, një seancë kolektive për dore, u kapëm te psikologu. Kur i na hi mrena, psikologu i qetë. Urdhno, zoj. E kum pru burrin zotni, ky ka nevoj për qetësim. Psikologu i meqëm. Ha. I tha ky, pas ka nevoj për qetësim. Pi shkruj do hapa për qetësim. Doktor, qysh m'ja dhon burrit hapat? Jo, sa hapat janë për ty. Se ky ka nevoj për qetësim. O, na i mo, psikolog e di që mirë jam dënë. Ha. Të dalë pi psikologut një plak aty. Thash ai loka u lodhe. Thë ke pse pi fol grus tuj? U. Po e përshëndeta se e vjetër ajo. Edukatë, edukim, Normal. kulturë. Ta kallofiniri. Kallofiniri. Thash ai loka u lodhe. Jo, djali jam, po qysh mos më lodh, tha veç vet ku met. Tha qysh vet, a se ki kërkona, e kam një djalë, po e kum dhonë për adaptim. Për adaptim? Qysh be thash e ke adaptu? Me E adaptu kum në i rrit- sena çka? Jo, e kum rrita me dur të mija, e kum bo 30 vjet, e kum adaptu. Qysh? E kish martu djalin. Ah! Dhe kupton ai djalin e ka rrit, ta definicioni martesës, e rrit nona, jep gji, edhe në qatë moment e jep në adaptim, ai nuk e pin ma gjinin e nonës, po... E pin një tjetër. Jo, më, Vetë më fole në fillim oj Pas ke qënë me shok të ngush Kur ti pash di si dezim oj Atë nishan që m'ke në gush Vetë më fole që më ke në gush. Se, atë nishan që më ke në gush, Lem ta put edhe një. Atë nishan që më ke në gush, O, lem ta put edhe një. Të kam dasht ma shumë se veten, Gjano mori gjan. Të kam dasht ma shumë se veten, Gjano mori gjan. Kot mos e mundo ti veten, Gjano mori gjan. Kot mos e mundo ti veten, Gjano mori gjan. Se, atë nishan që më ke në gush, Lem ta put edhe një. Atë nishan që më ke në gush, Lem ta put edhe një. Ah, nishan që më ke në gush, Le ta put edhe një. Ah, nishan që më ke